sunt Edi Dudașur de GUSB. Mirë se vini në episodin e parë të podcastit tonë të ri, Live Talk. Unë jam Dario. Dhe unë jam Ergisi. Jemi dy adoleshenë që studiojmë në gjimnazin Raqi Qirinxhi. Dy adoleshenë që përpiqen në kohën e lirë të zbulojnë këtë botë dhe kuptimin e saj më shumë dita ditës. Menduam se ka shumë tema interesante, të cilat nuk preken dhe nuk ju vjet aq ndësi sa duhet. Në përditshmërinë tonë jemi munduar të përgjigjemi disa situatave, veçanërisht atyre që u ka humbur ndësia. Duke u marrë shumë me këto tema dhe duke shpenduar shumë kohë me to, menduam se mund t'i ndanim në një audiencë më të gjerë, duke dhënë disa mesazhe. Thamë se mos të krijonim dhe ne podcastin tonë. Ky podcast i përkushtohet disa temave pak filozofike që ne personalisht na bëjnë kurioz. Besojmë se mund të ndodhë e njëjta gjë edhe me ju. Do të trajtojmë tema që ne vetë na fusin në mendime dhe na bëjnë që ne të reflektojmë. E shpresojmë që të ngjallin edhe juve kureshtje dhe motivim. Kemi menduar që këtë podcast ta zhvillojmë me disa episode që hapin diskutime dhe që ngjallin shumë pyetje misterioze. Në këtë episod të parë, ne kemi menduar të trajtojmë temën e kuptimit të jetës. Ndoshta dhe ti e ke bërë pyetjen, çfarë kuptim ka kjo jetë? Për çfarë arsye jetoj? Cili është misioni im? Në fund të fundit, nuk jetojmë në këtë botë pa asnjë arsye, sepse do të ishte e pakuptimt. Zoti duhet të na ketë dërguar në këtë jetë për të përmbushur diçka, përveç se të shijojmë bukuritë dhe të këqijet e kësaj bote. Ne kemi menduar të kërkojmë të gjejmë përgjigjet e këtyre pyetjeve dhe pse mos t'ju marrim edhe juve në këtë rrugëtim. Të fillojmë të kërkojmë dhe gjejmë rrugë të ndryshme për t'ju dhënë përgjigje këtyre pyetjeve. Ndoshta nuk ka ndonjë mënyrë eksakte për të gjetur kuptimin e jetës, por ka plot alternativa. Mendojmë se për të gjetur sadopak kuptimin e jetës, së pari duhet të dëgjojmë zemrën brenda. Të dëgjojmë zemrën, talentin na drejtoj ajo. Një praktikë e mirë është të kthehesh pas në kohë, në fëmijëri, ku ishe plot mendra dhe dëshira për të qenë diçka në këtë jetë. Kjo praktikë përveç se të sjellë nostalgji, nga ana tjetër të motivon të ndjekësh atë që do me të vërtetë. Mendojmë se nëse e gjen pasionin, pra atë që na thot zemra jon, ne duhet të praktikohemi dhe ta zbulojmë ai jemi taft për ta bërë atë. Kemi shumë raste si disa futbolistëve që praktikohen që në fëmijëri. Kemi muzikantë që studiojnë dhe praktikohen me orë të tëra. Edhe ti mund të gjesh një gjë të cilën e do me të vërtetë. Ta praktikosh derisa të bëhet pjesë e vetes dhe mos ndalesh kurrë së përmirësuari. Duhet të kuptojmë aftësitë tona për diçka që ne kemi pasion. Ta dëgjosh zemrën, të praktikosh dhe të kuptosh ai e vërtet i aftë në të. Përfitimi monetar të jep mundësi të mbijetosh, kurse ai emocional të jetosh. Por nëse duam që ta ndërtojmë jetën në bazë të pasionit ose misionit, atëherë do të na duhet më shumë se vetëm përfitimi emocional. Përfitimi monetar është një pjesë tjetër së cilës duhet të japim rëndësi. Që do të thotë, nëse ne fokusohemi vetëm tek fitimi i të ardhurave monetare, ne kur nuk do të ndjerim ato. Mendojmë se në fillim duhet të ndjekim pasionin tonë, të marrim përfitimet tona emocionale dhe shpirtërore, më pas ato monetare. Në çdo situatë, nëse ne jemi të përfshirë emocionalisht në të, atëherë do të japim maksimumin tonë me anë të pasionit. Të ardhurat monetare janë një pjesë e rëndësishme, por nëse ne nuk e ndiejmë vërtet, nuk do ta bëjmë ashtu siç duhet dhe automatikisht nuk do të shpërblehemi ashtu siç ne mund të duam. Duhet të gjejmë balancën midis të dyjave, që të marrim përfitimin që duam, atë emocional dhe atë monetar. Një mësues i cili nuk e ka pasion atë profesion, nuk do të arritë të përcjellë dijen në mënyrën e duhur në nxënësit të tij. Për të marrë të gjitha këto përfitime, ne duhet të bëjmë një gjë të dobishme në jetën tonë, që do të jetë dobishme edhe për botë. Gjithmonë ne mundohemi të bëjmë gjëra që ne na nevojiten, por në qoftë se nuk do të jenë të dobishme edhe për gjithë të tjerët, atëherë nuk do të vlej, sepse çdo punë e ka qëllimin e saj. Dhe çdo punë është e lidhur me të tjerat, diçka e cila rrallë vjet re. Nëse ne do të bëjmë një punë që na nevojitet vetëm ne, një punë egoiste, atëherë dhe përfitimi do të jetë i pak në krahasim me një punë e cila na shërben edhe ne, edhe të tjerëve. Nëse çdo individ jep kontributin e tij në punën që ai bën, do të ndërtohet diçka e vlefshme për të gjithë ne, dhe kjo është në dorë të gjithë secilit prej nesh. Ne mendojmë se në çdo hap që hedhim, duhet të bëjmë pyetjen pse, dhe mbas çdo hapi që ne hedhim, të jemi të ndërgjegjshëm në vetvete. Mendo për një sekond, shoqëria të ka programuar në një mënyrë të tillë që ti të ndjekësh dhe bësh çfarë të thotë ajo. Kur fillon të bësh pyetjen pse, futesh në një rrugëtim për të ndjekur dhe bërë atë çfarë do ti dhe jo shoqëria. Kjo mund të jetë një rrugëtim i vështirë dhe plot me pengesa, por në fund ka rëndësi që ti jetosh jetën tënde me rregullat e tua. Mendojmë se me anë të pyetjes pse, ne do të kuptojmë më shumë se kaq. Mund të arrijmë të kuptojmë se çfarë ka më shumë kjo botë dhe ndoshta misionin tonë. Të ndjekim atë që duam,
jemi vërtet të lumtur në vetvete, sepse vetëm nëse ne ndjekim atë që duam, do të jemi vërtet të lumtur. Përfitimi emocional është primari në këtë jetë. Personalisht, ne mendojmë se në fillim duhet të mendojmë për ëndrrën tonë. Po, më pas ta ndjekim atë, ta aftësohemi me praktikë dhe të marrim eksperiencë. Po, dhe të tjera do na vinë me anë të përkushtimit dhe të fokusimit drejt asaj rruge. Ndij zemrën, gjej pasionin. Faleminderit që ndoqët podcastin tonë dhe do të takohemi në episodin e radhës. Do të takohemi në episodin e ardhshëm, duke prekur përsëri tema që na ngjallin kurrëshjen dhe na motivojnë. Maybe time heals pain, but time destroys his vision. Fuck depression of reflection, punching holes in his image. Society is probably fire feed in the furnace. Seems success is never given to those who deserve.